Të nderuar dëgjues të Radios Albania News, jemi në minutazhin kushtuar intervistës. Një vjetori njihet dhe si dita ndërkombëtare e luftës kundër SIDA-s, e cila ka për qëllim të tërheqë vëmendjen për parandalimin që shkakton përhapja e virusit HIV. Gjithashtu, virusi HIV vazhdon të jetë problem madhor për shëndetin publik, duke marrë më shumë se 36 milion njerëzish deri më tani në mbar botën. Të ftuar në studio për të na folur pikërisht për këtë temë është Anila Lau, koordinatore e programit të shëndetit publik në Kryqin e Kuq Shqiptar. Përshëndetje, mirë se erdhët. Shëndetje, mirë se u gjeta. Zonja Lau, më një vjetor, Kryqi i Kuq Shqiptar ka organizuar një marshim me gimnazistët e Tiranës për sensibilizimin e qytetarëve shqiptar në lidhje me rrezikun që ka ky virus. Sa të sensibilizuar janë qytetarët? Atëherë, ky marshim, i cili për të thënë të drejtën ishte një marshim goxha i madh, në cilën kishin prezencën e tyre gjitha mediat dhe gjithë përfaqësuesit e institucioneve shtetërore të cilët merren me mjekësinë, është finalizimi i aktiviteteve që Kryqi i Kuq bën gjatë gjithë vitit me të rinjtë e shkollave të mesme dhe universiteteve. Në fakt, ky është një program pak akoma më i zjeruar i Kryqit Kuq, por që është i dukshëm vetëm në datën 1 dhjetor me atë marshimin simbolik. Dhe ai marshim ka kuptimin që ne të gjithë së bashku të kujtojmë personat që kanë humbur jetën nga sëmundja e vajcit dhe t'ju kujtojmë gjithë komunitetit që jemi të pambrojtur ndaj kësaj sëmundje dhe që të gjithë ne mund të bëhemi pjesë për ta parandaluar. Të pranishëm në marshim kishte shumë të rinj. Në të vërtetë, sa të dërgjësuar janë këta të rinj shqiptar në lidhje me rrezikshmërinë e këtij virusi? Informacioni në fakt nuk ju mungon sepse Kryqi i Kuq punon prej vitesh në këtë program që prej 2002-shit iniciuar nga Kryqi i Kuq francez, ne kemi filluar një program në disa rrethe kryesore të Shqipërisë dhe ky program sot shtrihet në gjithë degët që ka Kryqi i Kuq në gjithë rrethet e tij. Organizohen seanca informimi me të rinjt, organizohen takime me mjekët e shkollave, me psikologët e shkollave, domethënë informacioni është i vazhdueshëm dhe nuk mungon. Problemi qëndron tek ajo pjesa e ngërçit ndërmjet informacionit të marrë dhe sensibilitetit që çdo njeri duhet të ketë brenda vetes. Mbase mosha e të rinjve i bën që të mos jenë ai shumë të vëmendshëm ndaj këtyre problemeve që në pamje të parë duken sikur nuk janë të tyret, por që bëhen të tyret në momentet kur ndodh diçka e keqe apo kur ndodh një dhe pikërisht është mungesa e përgjegjësisë që ka çuar në shtimin e rasteve. Megjithatë unë nuk do gjykoja vetëm të rinjt, sepse nuk është se numri të infektuarve është vetëm tek të rinjt. Të gjithë grup moshat e shoqërisë duhet jenë të informuara dhe të ndërgjegjësuara për të mbrojtur veten e tyre, qoftë nga sëmundja e HIV-sidës, qoftë nga sëmundje të tjera që mund të transmetohen seksualisht. Të nderuar dëgjues, të ftuar në studio kemi dhe Indrit Seferin, që është presidenti i organizatës mjekësore rinore shqiptare. Përshëndetje dhe mirë se erdhë. Përshëndetje dhe mirë se u gjetëm. Zoti Seferi, siç e pyeta dhe pak më parë zonjën Laut, sa të ndërgjegjësuar janë të rinjtë shqiptarë? Atëherë realisht informacion mund të ketë, po ideja është informacioni nuk është i saktë. Do të thonë mund të kenë informacionet për ciptazi, po realisht informacionet sakta mungojnë. Mund të kenë informacione që shpërndahen ndërmjet njëri tjetrit nëpër kafene apo në shkolla, nëpër ambientet kur të rinj, por realisht informacioni që duhet të vijë i saktë dhe që është realisht ajo që është e domosdoshme mungon. Këto lloj aktivitetesh informuese për popullatën dhe për njerëzit e thjesht janë shumë të rëndësishme dhe realisht duhet të kenë një përfshirje shumë të madhe. Ashtu si kur realizojnë, më thënë, Kryqi i Kuq një aktivitet të tillë duke vënë lëvizje organizata, studentëri, gjimnazist për të sensibilizuar në lidhje me këtë problem. Ideja e vajcit është që është një kulturë ose një gjë që neve duhet të lëvizim për të bërë depistime të caktuara lidhje me këtë patologji dhe me patologji të tjera të cilat shpërndahen në të njëjtën mënyrë ashtu sikurse shpërndahet edhe i vajci, sepse realisht mungon kultura e kontrollit tek ne. E mira do ishte të më dhe një kontrol si një check-up dy herë në vit, nëse një në 6 muaj, për shdo banor, por që realisht nuk zbatohet dhe është e vështirë të gjenë dhe të diagnostikohen rastet me HIV-AIDS. Do doja të ndërryja pak Indritit në këtë pjesën e depistimit dy herë në vit, një mënyrë shumë e mirë për të depistuar është edhe durimi i gjakut. Kryqi i Kuq ka një program për durimi vullnetar të gjakut, ku çdo dhurues gjaku mund të marrë informacion për sëmundjet seksualisht transmetueshme
edhe për i vajsin. Do më thënë, në momentin që ne dhurojmë gjak vullnetarisht, bëjmë një të mirë për dikë, i shpëtojmë jetën dikujt, por ama ne marim dhe njësër analizash që ofrohen falas, dhe ndër këto analiza është dhe analiza e virusit të IV-it. Pra kjo është një lloj mënyre se si ata mund ta kontrollojnë veten pa u ndier keq që po kontrollohen për i vajsin. Duke ndalur pak këtu në personat që kanë qenë vullnetar të dhurimit të gjakut, ka dalë ndonjë person që ka qenë i infektuar me virusin? Nuk mund të japim të dhëna të tilla sepse këto informacione janë konfidenciale. Mm-hmm. Po duhet thënë që me kalimin e viteve numri personave të identifikuar është më i madh. Edhe kuptohet që ka ndikuar edhe sensibiliteti që kryqi kuq dhe organizatat e tjera ofrojnë, qoftë edhe dhurimi i gjakut me analizat që i ofron dhuruesve të gjakut. Mendoni se me fushatën e organizuar më një vjetor është rritur përgjegjësia e të rinjve për të mbrojtur ndaj këtij virusi? Është një formë mjaft e mirë, e cila, më thënë, duhet fillon gradualisht, nuk mm-hmm. është diçka që ndon në mënyrë automatike, pa është diçka që vjen gradualisht. Dhe këto aktivitete, më thënë, shtrin gamën e përfshirjes së të rinjve dhe të njerëzve të thjesht të popullatës, por do të sensibilizohen në lidhje me këtë. Pra secili nga ne duhet luajë rolin e tij për të informuar njerëzit në lidhje me këtë lloj patologjisë apo të patologjisë të tjera, për të qenë më të kujdesshëm për veten e tyre dhe për njerëzit rreth e përqark. Këtë vit, për shumë, për herë të parë, u ofrua për studentët e 4 qyteteve kryesore depistim falas në qendrat universitare të tyre. Për Tiranën ishte qyteti Studenti. Vullnetarët e Kryqit Kuq bashkë me zyrën sociale të qytetit Studenti bën sensibilizim në përgodina në mënyrë që studentët të shkonin dhe të bënin testimin falas. Sa ka qenë përqindja atyre që kanë shkuar për të bërë testimin, se kjo konsiderohet edhe tem tabu në Shqipëri? Nuk mund të flasim për përqindje sepse është numri është shumë i vogël. Paktën nga informacionet që kemi patur deri javën e kaluar ishte rreth 15 student, duke llogaritur numrin pa fund të studentëve që janë për godinat e qytetit Studenti. Gjithsesi, kjo është një shenjë e mirë. Shenjë e mirë, por është, që numri vazhdon të jetë shumë i ulët. Është një shenjë e mirë sepse gjithmonë kur kërkojmë nga të tjerët që të testohen për i vajsin, e duhet pyesim radh par veten. Po, unë jam testuar? Juve për shembull jeni testuar? Jo. Atëherë nuk mund të gjykojmë dikë që ka frikë. Në fundit njerëzit kanë edhe një lloj frike se mos, nëse unë shkoj të testohem, kanë frikë se mos më del diçka e keqe, dhe kjo, duke mos patur informacion, kjo e mban në atë idenë që unë ndihem mirë, jam mirë, nuk kam pse të shkoj vetë të testohem që të më dalë një gjë e keqe. Kështu që nuk duhet gjykuar as kush që ka frikë në këtë pjesë. Ideja është që ne ta nisim këtë luftë duke u testuar të parët. Për shkakun kur flas për dhurimin e gjakut, unë jam një ndër personat që dhuroj gjak çdo vit. Dhe në momentin që unë të drejtohem ty apo publikut, dhuroj gjak, unë me krenari e them, unë kam dhuruar e para. Unë jam testuar e para. Pra, përveç informimit dhe sensibilizimit që ne japim dhe një model tonë. Model personal i cili më shumë se 100 fushata informimi vlen për dikë kur shikon që ti, që je student, apo që je gjimnazist, e ke dhënë modelin tënd, atëherë dhe unë të ndjek ty. Krahasuar me një vit më parë, është shtuar apo ulur numri i të infektuarve me këtë virus? Fatkeqësisht është shtuar. Është shtuar. Ne kemi disa shifra, nëse më lejoni të t'ja u themi, janë të shifra zyrtare. 671 është numri total i rasteve të diagnostikuar me HIV dhe AIDS në Shqipëri. 77 raste i përkasin grup moshës 18-25 vjeç. 33 janë fëmijë. 118 persona deri tani kanë humbur jetën nga AIDS në Shqipëri. Vetëm në vitin 2013 janë diagnostikuar 96 raste të reja. Pra nga viti 2012 deri në 2013 janë 96 raste të reja. Nga këta 66 janë meshkuj dhe 33 janë femra. Ndërsa 5 raste të transmetimit janë nga nëna tek fëmia për vitin 2013. Mungesa e informacionit ka shtuar rastet e të infektuarve? Nuk mund të them mungesa informacionit, por ndonjëherë edhe informacionet e pastandarizuara në kuptimin që ne si kryqi kuq apo Instituti i Shëndetit Publik e japim këtë informacion në shkolla, organizatat rinore japim, po gjithmonë informacion të koordinuar. Ndërkohë sot mund të ketë informacionin në internet që jo gjithmonë janë të vërteta, jo gjithmonë janë të sakta. Pra njerëzit duhet t'ju drejtohen institucioneve të besueshme, institucioneve zyrtare për të marrë këtë lloj informacionesh. Dhe për qëndruar pak këtu, të rinjt, sa të informuar janë për metodat e transmetimit të smundjes? Kryesisht janë të njohur ose kanë një përqasje më të madhe kundrejt kontraceptiveve, prezervativit,
ndërsa për metodat e tjera janë më pak të njohur, janë më pak interesuar, duken pak abstrakt ose thjesht i dëgjojnë si fjalë dhe realisht nuk është se kanë një njohje detajuar. I vogël është ai numër që janë të njohur, domethënë me metodat, me të gjitha metodat që lidhen me ndalimin. Tek rastet të infektuar me HIV AIDS, ka pasur ndonjë rast që ka shpëtuar ose ka arritur ta kap në kohë sëmundjen, nuk e di. Ky është një informacion mjekësor në fakt që duhet i sak duhet marrë nga instancat shtetërore. Kruqi i Kuq apo organizatat rinore janë organizata që ofrojnë sensibilizim për të arritur parandalimin. Pastaj për pjesën mjekësore dhe për pjesën se sa këta të sëmur trajtohen ashtu siç duhet, janë instancat shtetërore dhe nuk na takon ne ta gjykojmë këtë pjesë. Megjithatë, duke parë kushtet e Shqipërisë, mund të them që ka nevojë për përmirësime. Ju lutem një mesazh të fundit për gjithë të rinjtë shqiptarët për të shmangur këtë sëmundje vdekjeprurëse. Nga të dy. Atër, fillimisht duhet të paktën të bëjnë dy kontrole në vit, kontrole rutinë, më thënë, jo vetëm thjesht për i vajcin, por për të gjithë patologjit ose të gjitha që mendojnë që mund të ketë, është një kontrol, një check-up që është mjaft i mirë që duhet bërë, realisht. Një formë alternative është kontroli që dhurimi i gjakut, që është me që kryqi kuq e stimulon, më thënë, këtë lloj eventi, dhe është goxha mirë, sepse me këtë rast ndihmojnë dhe persona të tjerë. Bëjnë një check-up pa lek për veten e tyre pa kosto dhe është një mjet shumë i mirë më dhënë për të parë se ku je. Një fotografi e çastit që ndihmon edhe nesër pas nesër që edhe shoqërinë dhe ambientin ku jeton. Unë fakt do doja ta zgjeroja pak më shumë ne në trajnimet që kryem me vullnetarët në lidhje me HIV-in. Fjala e parë që ju themi është shëndeti ynë përballë SIDA-s varet nga vetne. Dhe fakti që ne nuk e shohim nuk do thotë që ajo nuk ndodhet aty. Pra, duhet kemi kujdes në çdo moment, në çdo lloj sjellje që kryejm gjatë jetës, në mënyrë që ne të jemi ne ata që e mbrojmë veten tonë, të mbrojmë edhe të tjerët. Dhe një mesazh do shkonte edhe për gjithë komunitetin qarshi personave të infektuar. Nuk duhet të gjykohen, nuk duhet i shohim me diskriminim, nuk duhet i veçojmë. Ata janë njerëz të cilët kanë marrë një lloj sëmundje nga një mënyrë e caktuar. Në fakt që nuk ndodh në Shqipëri, neve, edhe pse themi nuk i diskriminojmë, në fakt i paragjykojmë, nuk kemi frikë. I paragjykojmë sepse i shohim si njerëz të huaj, por duke parë që numri i rasteve është shtuar, ky person mund të jemi vetë ne, mund të jetë një afërm ynë, mund të jetë fëmia ynë, mund të jetë shoku ynë, mund të jetë i dashuri ynë. Duke i parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që secili nga ne duhet duke u nisur nga vetja, pastaj duhet filloj të gjykoj të tjerët. Është një lloj sëmundje si gjithë tjerat, nuk ka nevojë për gjykim. Një person i infektuar ka mbi vete peshën që e pret një përballje shumë e madhe me jetën, mes jetës dhe vdekjes, dhe kjo pjesa e gjykimit shoqërisë është e tepërt për ta përballuar. Ju falenderoj shumë për intervistën, shpresoj që mesazhet tuaja të merr në konsiderat, jo vetëm nga të rinj, por nga gjithë qytetarët. Edhe unë shpresoj kemi bërë pak ndikim. Faleminderit.